Të dielën më 17 janar në Bjeshkët e Belegut do të ketë gara të skitarëve. Është gjala për garat e skijimit, Kupa e Gjeravicës 2021 që bën të mundura nga një bashkëpunim i komunës së Deçanit me Federatën Skitare të Kosovës. Gara do t'jenë edhe për junior, edhe për senior. Por këto bjesh duhet se kanë terrenet më të përshtatshme në Kosovë, po se po, për ndoshtë edhe në Balkan, për skijim. Po pse shfrytëzohen më shumë, pse vetëm 4-5 herë se janë mbajtur gara atje? Do të përpiqemi që të gjitha të i bisedojmë me sekretarën e përgjithshme të Federatës Skitare të Kosovës, Luljeta Reçicën. Mirë se erdhe. Atëherë, çfarë të flasim për borën, do të vetë flasim për borën. Ma merr mendja se ju skitarët jeni gëzu që ra borë më shumë se fëmijët. Definitivisht po, do më thonë është gëzimi më i madhë, si do mos për Federatën Skitare të Kosovës, në momentin kur kemi rreshtjet me aftushme të borës. Si a bënë kur s'ka borë? Kur s'ka borë. E kemi pas disa dimra të vështirë po, në kaluar. Po, sidomos sezonën e kalume, do më thonë kemi pas probleme fillimisht me borën shumë. Gjithmonë u dash kemi shty garat, mandej, do më thonë kemi pas një sezon të mangët, do më thonë 2020-ën. Kjo është kënë regres për vetë skitarin, se kur s'u shtronë, absolutisht. Si a bëni në rastet e tila, ku s'keni vend ku të skijoni? Pra, skitarët zakonisht gjatë sezonës dverës, ose ku nuk ka borë, merën zakonisht me aktivitete kondicionale, pra, por nëse vetëm egzistojnë kushtet ose kemi bugjet, mundimi edhe me i dërgu në Akullnaja, se që janë në Itali, në Austri, atje ka gjithmonë, në gjitha kohërët, ka me gjatë borë. Më shumë, keni as keni bugjet për t'i dërgu skitarët jashtë? Zakonisht jemi të mangë në këtë aspekt, shumë. Në parim mund thuhet se skijimi është sport i shtrenjtë? Po, është shumë sport i shtrenjtë edhe, do më thonë, vetëm duhet investim shumë i madhë për me mujtë me mbri. Investim të cilin duhet a bëj vetë sportistë? Zakonisht po, vetë sportistë, ja. Po pse? Është regullë kështu që sportisti vetë pajiset me mjetët të nëvojshme, apo vetë se si kemi kushtet? Vetëm që nuk i kemi kushtet, po, ajo është arsyeja kryesore. Ka pajiset mjaftushme në Kosovë? Po, gjdo vetë më shumë po avancojme si sport, edhe nuk kemi keqë mirë është. Për të shtrajta sa të dushë? Po. E gjithmonë kualiteti edhe paguhet e kur s'ke, por si do qopë për kundër këtëre sfidave që ne i përmenëm, edhim që skitarët e Kosovës kanë dalë të sukseshëm edhe kur kanë marë pjesë në gara jashtë vendit, apo jo? Po. Si do qëtë sezonën në fundit, do më thonë 2020-2021, kemi marë edhe një qmem tash së fundme në Turqi, pra Arbi Popov që ka zëmë vendin e tretë. Do më thonë kemi arë me medaljet bronzët. Si i krahësoni skitarë tanë me skitarë të huj? Edhe një hanë falë? Skitarë tanë. Po? Si i krahësoni? Kur i krahësoni, si janë kualitetet cilësit? A krahësohen? Me thonë drejtë, nuk mundemi më bo krahësime, se definitivisht janë ma të avancum në këtë sport, po zakonisht kovët fundit, ju ka ra shumë sportista, sidomos në Arbi Popovcit, me kalu shumë ditë më borë, edhe do më thonë rezultati pushjet. Si gjithë sport tjetër, sa më shumë je duke ushtru? Gjashtë. Absolutisht. Luljeta, të flasim për vitin 2020? Si që te ka pak më herët, 2020 ka qenë e mangët për Federatën e Skijimit. Fillimisht, po, definitivisht, fillimisht kemi pas probleme me borën edhe aktivitetet na u dashke për me i shty. Mandej e kemi majtë një garë, ka qenë e rëndësishme për Federatën tonë, sepse ka qenë gara e parë në ndërkombëtare që u zhvillu. Mandej, në bas ati aktivitete, nuk kemi mujtë me zhvillu më shumë aktivitete, sepse vetëm shpërthej Covid-i dhe u dashtë me ndëprit qëtë aktivitetet që kemi para pa. Si ishte emocioni i skitarve, kur e din se, pa mirë, asë njeri s'ka mund të dalë, po kur e dim në rastet e tila, sportisti është i vetëdijshëm se për qëndru në formë të mirë fizike edhe duhet këtë shansin të ushtroj. A ka pas komunikim edhe qëfar kanë qenë halët ose brengat që
skitarët i kanë nda në ato momente? Zakonisht kemi qenë në kontakt vazhdushëm me skitarët dhe me klubët, po normal, janë brengos në këtë aspekt, po shëndetim vitë gjitha. Pa tjetër, s'ka dyshim për këtë gjë. Të flasim për organizimin e garës, pra Kupa Gjeravicës, që federata bën bashkë me komunën e Deçanit. Çfarë detajesh mund të veqohen? Pra, gara e Gjeravicës është garë që bëhet nën organizimin e Komunës e Deçanit edhe Federatës Skitare të Kosovës. Kjo qendër, pra, për një kohë ka pauzu për shkak të kushteve të infrastrukturës, pra, ka pas infrastrukturë jo të mirë, edhe për me mujtë më u zhvillu kjo garë. Bjeshka e Belegut është një qendër shumë e avancume, përmenoj është një qendër që ka shumë potencial të madhë për me u zhvillu 5 disiplinat skijimit alpek, përveç pra slalomit edhe slalomit madhë, ka mundësi me u zhvillu edhe GIS-i, pra slalomi edhe lëshimi edhe kombinimi alpek. Ka dhe një veqorit theksume pra kje qendër, sepse e mban borën shumë, dikon prej muajt djetor dheri në maj, pra mundet me pas borë në atë qendër. Por vetëm që duhet promovim sa më i madhë i kësaj qendre, që me mujt me pru investitore dhe me avancu. Ne shumë shpeshë themi që Kosova ka pasurit jashtëzakonshme. Radio Televizioni 21 me reportajët mrekullueshme ka bërë punë të mirë që ka prezantu kapacitetet tona për turizëm dimror veçanërisht, edhe në aspekt skijimit. Po, praktikisht, nuk është se ka bërë dikush diçka. A duhet presim vetëm nga shteti, apo mund të bëjmë diçka edhe njërë vetanake individuale, ta shohim si biznes? Këtu, sigurisht, mendimi personal, se jo institucional. Po, si që thash, pra, të më thonë, duhet promovim sa më i madhe gjitha qendrave, se i kemi një resurs shumë të madhë natyrorë, por vetëm, pra, duhet promovim sa më i madhe dhe që me mujtë me si edhe investitor nga jashtë, që me mujtë me avancu që të gjë. Do t'ishte biznes për tim prurës? Ishte po si për shtetin, ashtu dhe për individ. Ju mërmendje se du t'vinin të huajt për të skiju në këtë pjesë të Kosovës? Po. Si kur t'ojnë në shumë vende, po. Definitivisht po. E përmendeve që faktin se në bjeshket e Belegut bora që ndronë për kote gjatë, nga fillimi i dimrit e teri në prak të verës, ndodhë që ju të atë në maj sigur, po ndodhë edhe deri në qërshor të ketë borë, që do më thënë do t'ishte jashtë zakonisht fitim prurëse për vetë Kosovën, po edhe një aspekt tjetër nuk ka shumë drunjë në pjeshën e Belegut, që për skitarët psikologikisht më mërmendja e letëson pjesëmarje në gara. Ti këthemi sërish këtyre garave, sfarë disiplinash do të organizohen kësaj herë? Pra pesta që mund të bëhen në bjeshkët e Belegut, por cilat i bëjmë ne? Në garën e nesërme do të zhvillohë disiplina e slalomit madhë. Do më thonë që kjo është. Për junior dhe senior? Po, për të dyja kategorit. A ka shumë garues të interesuar? Po, ndoshta më pak se viteve të kalume përshka këtë situatës me Covid, po, ne po mundohemi që me organizu shumë mirë, do më thonë edhe e kemi organizu qdo gjë, por vetëm që me mujt me i ushmangë qdo gjëje që mundet me rëziku shëndetin e sportistave. Qëfar i mungojnë bjeshve të Belegut që të bëhen, nëse jo hotelet të mdha që akomodojnë njerës, në aspektin e infrastrukturës, qëfar i mungon e që sigur të ishin, do t'ju lecon të skitarve pjesmarin? Përveç infrastrukturës edhe investitorëve që munden me avancu, jo, diçka tjetër është perfekt, po. Terenet të tjaret përshtatshme që kemi në Kosovë? Mundemi me cekë Brodin, edhe aty është një teren shumë i mirë për me skiju, Boga është edhe Brezovica. Brezovica, pa tjetë, është me promovuara në këtë aspekt. Në regull, si sport i shtrejnë të përmendëm, e kjo mund të jetë diçka që dekurajon njerëzit që të jenë aktiv në sport, po mbetet sport i dashur për shumë njerëz që nëse zgudzojnë vetë, të pak të ne shikojnë, po a vreni interesim të generatat e reja që të shohin vetën
ose të mendojnë të kenë karrierë si sportist? Po, zakonisht është sport atraktiv dhe shumë tërheqës, kemi shumë të interesume edhe po. Qa mosha është kryesisht? Zakonisht janë moshat e reja. Do më thonë, sporti skimit fillon prej i vogël, dhe do më thonë që ato i merë hapat edhe nuk e kia atë frikën shumë të madhe, dhe më ndej më varët prej trajnimeve dhe qëto gjë, për marit sukses. Në cilën mosh mund thuar se po nëse fillon, edhe mund t'ja dalit, pra jo të ato moshat e reja? Tani, mos vjekesh më thuar që unë s'kam shansë, që të mësoj. Jo, më jafton guximi edhe me doash sportin, besoj që mund është mjarit. Ashtë i rezikshëm? Ashtë, po, konsideruat si sportin rezikshëm. Kjo i largon njerëzit pak? Po, ta është më varet, ndoshtë edhe pi karakterit njerët, po, ashtë, po. Qa jo, mundet me kohen jo i guximshëm edhe për mos me tentu bele me mësu. Jemi në pandemi dhe mund tjetë vështirësuar mundësia për qenë prezent për t'i ndje garat, po parimisht a i lejoni që të djelen më 17 janar, ata që dëshirojnë bjeshkët e bilegu të shkojnë këto garat të jenë prezent? Për parësi e sportit tonë është që nuk kemi kontakte shumë fizike, do më thonë jemi me dorëza, me shala, me gjitha, edhe ka më pak rrezikshmëri që me u infektu. Po, ndoshta dhe njerëzit vetë jam pak ma të frustrum, do më thonë, ndoshta dhe kam frikë më ardhë, po, ne jemi të gatshëm që me ishmangë gjdo gjë. Ju uroj shumë suksese, që gjithka të shkojmë mire në barë, nga videot që edhe ne kemi transmituar për shikuesit, edhe nga rëfimet të ndryshme, bjeshket dhe bilegut, jep mrekullushme, dhe pse jo, nëse jo për të guxu që të skejojnë, pak në tjenë prezent që të shojnë diçka të mirë në natyren e mrekullueshme që ka Kosova. Lulieta, faleminderit që erdhët sot, ju uroj që gjithçka të shkojë mbarë në këtë garë. Faleminderit edhe juve.